Que tu não, é que a gente quer ter uma época para ter lá, fechou. Pois é. Pois faz isto, ter uma época. Pois é, põe lá, fechou, aí que eu estou em chat, eu. Mas, pô, o teu chão, para não se fizer. Conta, conta. Aí, sabe, uma hora de ganhar, né? É, pois uma, se você tem a tua volta. É. Põe o WhatsApp, são chatos? Põe, para a família de 8 vezes, velho. Família de 8 vezes. Sabias os vendas? Aí a 3, sabe, 2, 3 peças. Não, não, atere, unë e mërmandi, si që folëm, a i gazetari, djali. Ta gjithos e rembi i sëmbet të kesh. Shumë falemi deri, tani, do më thuash pak emër mbi emër? Emërin tim? Po. Balbona, po mbi emërin e babit, apo mbi emërin e burit? Më thuaj, si duash, po. E mi ta jam mbi emërin e babit, atere, nga anë e vlajt. Oke, mi e emërin tënë, si se kënë letra, më thuaj. Balbona, unë e kanë ato kartën e identitetit Balbona Tolkuçi, po unë si të duha sino. Ok, në regull. Balbona... Ato, Balbona Tolkuçi. Vlajnë, blend, ju e keni blendin vla, po jo? E, bledara në gjonë, e kam vla. A i e shoqëruar nga policia? Po? Dhe dyshohet për një ngjarje. Sa kohë keni po, që nuk keni kontaktuar me vlajnë të? Dy ditë ka. Po, dëgjo tani, ti edhe sot, vin nga telefonit, zilja e vite nuk e akte. Po, kur ju njoftovi, kush ju njoftovi që a i është shoqëruar në polici? Tani e dëgjo në televizor të keqen motra, ta shi dëgjo vam do me thënë plasa, që vajti buri të interesoshe. E kuptoj, po, a i dyshohet se është përfshirë në një vrasje? Po si, të vrasje është më vla, unë nuk i njohë më bi, nuk i kam dëgjuar ta mam, nuk i di. Dyshohet se kanë qenë tre shtetas, kur nga ta është i përfshirë dhe vllai juaj. Po? Vllai juaj ku punonte? Me pasti, me pasti, që barë? Në qëfar zone punonte? Në Marian. Në Marian? Në Marian. Po, ka pasur ndë njerë konflikte vllai juaj? Asnjë të ke qenë motra me shpirt, po të tem, po të të gënjë, të ape me të futem unë. Po, ka qenë i përfshirë ndë njerë, është shoqëruar ndë njerë nga policia për ndë një ngjarje tjetër? Nuk të dje mirë, po edhe një më falë. Policia e ka shëqëruar do njërë për në një gjarje tjetër? E ka shëqëruar, po e ka shëqëruar jo me të drejtë, pa, jo me faj, po pa faj, e ka të turuar. Se kërë të gjo motrë, se kërë ka nga që ka frikë edhe do të unë, më kupton? Dë gjo, dy shtetasit e tjerë, Valter Mollaj dhe Tjer Mollaj, i njëfë një? Dë gjo, kë pronari vajt e ka imri Vali, po mirëve nuk ja ditë këtë mota, nuk i ti. Vali, atë... Dë muaj, po ben që ka vajtë në atë vend. Vali e ka punësuar si qoban, apo jo? Po, e ka ma qoban, po. Pre sa kosh, dë muaj, shë bëjo? Po ben afër dë muaj, nuk ka ber dë muaj, po afër dë muaj, po ben. Si ka pasur mardhënjet me pronarin? Shumë mirë, ja unë edhe pronari më ardhi një ndisë, e se ka të thashe, që vajti në kohë, që nuk e ti që atër, që frizohet, ben pazar. Edhe u kështu edhe këtuja, edhe e pyta unë, edhe ishte dhe buri këtu, që dhe një sini mirë, që e kanë vlana, shumë mirë, ke moski me rast, a ju është njerita që nuk u ka, më kupton që të bëjë zarare. E kuptoj, atëre, jo, vetëm për të pyetur, nëse... Ua, në zi të dëgjoj, vlaj, pritë? Ka pasur ndonjë lidhje me ndonjë vajz, vlaj juaj? Si? Ka qenë në ndonjë lidhje me ndonjë vajz, vlaj juaj? Jo, me vajzë? Po. Jo, ai sa di unë, jo. Me sa dini ju, jo. Nuk e ka njoft, nuk mendoni se ka pasur. Jo. Në regull atërem. Të zemra më të rjetë, kikje më të zemra më të rjetë. Do më thonë, ati e mere vetëm e qështjen e dretimi baktisë, apo jo? Si? Vetëm që banë punon të, apo jo? Po, vetëm që banë me të kikje më të rjetë, 2 muaj s'ka berë, 2 muaj nuk ka berë. Të të pyes, jeton të atje, apo është vendose në korë që t'i ku tjetër? Jo, të gjo tani, me qenë që vajtë 2 muaj të ashtë në fund të këti që qeshorit, ma ka embrin babi. Edhe pas, për para embrit, edhe një ndizë, dhe që më ardi kërë pronari dhe i thashun, për para embrit të matjeve, shkëto se unë e ka marë për sipër, murit tim e ka marë për sipër. Se ande nuk u s'ka kushta ti dalë kre edhe ka marë murit tim për sipër. Të pyës edhe në diska tjetër, do më thënë, ka pasur ndo një shqetsim, ndo një konflikt ta për vla juaj, ju ka informuar për ndo një gjëtë njashme? Po, një dyre kanë zënë, morë vla, një dyre kanë zënë. Edhe për qërë për dalë që vetëm për një njërë këtore, nuk e mori di vlajtim, edhe u dënua 4 muaj të keqen motra. E kuptoj.
Nuk u me gjyra. Ka pasur ndonjë lidhje në fshatin Kolanec? Në fshatin Kolanec? Kolanec, Kolanec të Maliqës. Po, Kolanec, jo, as, edhe unë nuk e di, se nga bjez e vlaj nuk e di. Ja të të thotë motra me shkirt, si motrë po të qasë. Në regull, e kuptoj, faleminderit. Mirë është, shumë mirë është. 4. 4 fëmijë keni, ha? Ku jetojnë? Je kam Tiranë të Madhe. Çup. Po Blendi ku jeton? Po tek po të në Korç. Në Korç. Po shoh atë që janë në Korç çupa. Punon Blendi? Po na çupa nga po. Çupa. Çupa që. Flet vazhdimisht me Blendi. Ka po vetëm tash që po të bëj. Ja, po them shumë atë çupa të e ka hapur. E ka hapur. Do më thëmë, Blendi është shëshëruar në polici. Keni djeni për faktin? E shdi, ja, e shpa mash. Ta një për mene. Po, Blendi, ka pasur shoka ti ku ka qënë? Ku? Në Korç. Po, ka shëpë, që po ka një fshatë në Korç, ka një Korç. Në Devoli ka qënë, qëtë. Ka punar, në Devoli ka punar. E këte. E kuptoj, vinte shpesh? Po, vinte, shpesh, po e shpesh, po e që. Që shkash? Që ku vi ka shumë? Më përpara, ka pasur një njërë probleme e ligjën të ndëti? Me policinë, ka marrë një njërë policia? Po, e ka marrë njërë përpara, përpara. Për qëfar e morje dhe? Po, kote po, e që për e ka të një këtë janë, më për qupën një. Më fërën për qupën e këtë, i për të përshatë, përshatë, ka qenë, ku në të në vajë, ka të vajë. Ka qenë, është i pejuar, dhe e marrë njërë? Jo, po, e ka në, do më tënë, e ka pasur në plan që të fejuat, ka pasur në një vajzë? Jo, a nuk ka pasur në të dashurë. E duk dhe në të dashurë e nja nuk t'i gjë. Ja, këta. Jeton një dashurë. Përëminderit. E nuk e. Nuk e, nuk e të. E nuk e të shokë këtu. E nuk e. Nga Korçë.